Kryetari i Bashkisë së Tiranës Edi Rama i ka kërkuar kryeministrit Berisha të merret me situatën emergjente të përmbytjeve në Shkodër, në vend që të merret me shpifje. Sipas Ramës, deri tani qeveria s'ka bërë gjë tjetër veç se ka dhënë një shembulltyr të keqe të përballimit të situatës së përmbytjeve. Kryeministri të merret me zonën e përmbytur të Shkodrës, e cila është shembulltyra më kuptimplote e dështimit të tij dhe të mos rreket më kot ta mbuloj dështimin e tij duke përgojuar. Rama i ka komentuar deklaratat e kreut të qeverisë për fyerje të flamurit kombëtar si shpifje, të cilave bashkia u kundërpërgjigjet duke punuar për të shtuar hapësirat e gjelbërta në kryeqytet. Shpifjeve të Saliut për një muaj, 30 ditë nga 10 shpifje në ditë, ne i përgjigjemi sot me 300 pemë dhe drur dekorativ në një ditë, në një blok banimi të rikonstruktuar ku sot rikthehemi për të shtuar përmas në gjelbër, siç do të rikthehemi në të gjitha blogjet që kemi rindërtuar. Këto deklarata kryebashkiaku Rama i bëri gjatë inspektimeve të punimeve për shtimin e sipërfaqeve të gjelbra në bllokun e banimit Niazi Meka në Allias. Në këtë blok banimi është parashikuar të mbillen 300 lloj bimësh. Në sipërfaqet para pallateve po ndërhyet duke krijuar lulishte e shesh pushimi për banorët.